إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الله سبحانه وتعالى أفلن درويم وتمريدين دين ذا فالي كركويم Salavatet dhe selamet tona ja dërgëm dashurit ton Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem familjes ti, shokët ti dhe gjithë atyre që e pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Lusim Allahun azza wa jall që Allahu këtë mejlis, këtë tubim ta ban prej tubimeve të khajrit, prej tubimeve që Allahu është i kënaqur, prej dobimeve që nuk dalin prej ti përveç se me gjunahet falura. Gjithashtu lusim Allahun Azza wa Jall që Allah t'i shpërblen gjith ata që kanë qenë sebeb t'jemi këtu sonte së bashku dhe juve që keni ndajt kohë t'jeni sonte këtu për të mundu t'i dëgjojmë disa fjalë prej fjalëve të Allahut, prej fjalëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allahu Azza wa Jall t'i shpërblen me të mirat e ti dhe ashtu siç na ka bashkuar këtë vend në xhennetul firdaus na bashkon. Amin. Vëllezër nderuar, do të mundohemi t'i kalojmë disa çaste së bashku duke u mundu të përmendim disa gjëra të cilat janë të rëndësishme në jetën tonë, në jetën e çdo muslimani, jo për të tregu diçka të cilën se keni dëgjuar asnjëherë, jo për të tregu diçka të cilën se ka thonë dikush tjetër më herët, jo për të tregu diçka e cila është e veçantë, po për ta përkujtu atë që na thot Allahu Azza wa Jall, ashtu siç thot Allahu në Kur'an, "Wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'u al-mu'minin." Përkujto se përkujtimi ju bën dobi muslimanëve. Andaj do të mundohemi ta përkujtojmë vetë vetën tonë, t'ju përkujtojmë edhe juve, sidomos në këtë kohë që na rrethojnë shumë gjëra, që na rrethojnë shumë probleme, që na rrethojnë shumë telashe, që na rrethojnë shumë fitne nga gjitha anët, sidomos në këtë kohë kemi nevojë t'i kushtojmë rëndësi çështjes e cila është çështja kryesore, pse njeriu ka ardhur në këtë botë. Dhe në gjithë e dim se nuk kemi diçka më të shtrejnë se dinin Allahut Azza wa Jall. Nuk kemi diçka më të shtrejnë se imanin në Allahut. Ska për neve diçka më të madhe se dinin Allahut Azza wa Jall. Dhe nëse i logarisim gjërat, nëse i vendojmë ato në peshore, nëse i shojmë ato sa kushtojnë, çdo gjë e ka çmimin e vetë. Pasurin që e kemi, ka çmim. Shtëpin që e kemi, ka çmim. Automjeti, ka çmim. Çdo gjë e ka çmimin e vet. Mbas çmimit, i lart apo i ult, ti a di vlerën asaj. Sa çmimi i islamit. Sa çmimi i imanit tanë. Për sa dikush prej neve e kishte dhënë imanin. Për sa të holla. Sa çmimi, nuk ka çmim. Ajo që nuk ka çmim, është më e shtrenjtë se gjithë.
Ajo që nuk ka çmim, dhe kjo është ajo që ne mundohemi në përmjet kësaj ta fitojmë kënaqësinë Allahut, ta fitojmë rahmetin Allahut, ta fitojmë shpërblimin Allahut. Andaj, kjo është një gjë e madhe, është një gjë me vlerë shumë, të cilës ndoshta në shumë raste i harrojmë vlerën, dhe ndoshta i ruajmë gjërat e dunjas. A i ruajmë ato të cilët kanë çmim dhe kushtem pak, ndërsa harrojmë ta ruajmë si duhet, fuqishëm, atë e cila nuk ka çmim dhe nuk paguhet me krejt dunjan dhe krejt çka kanë. Andaj shumë e rëndësi të ruajmë imanin tonë, sidomos në kohën e fitneve. Edhe pse fitnet janë shumë, Allahu Azza wa Jall i përmend fitnen në forma dhe mënyra ndryshme. Thot Allahu Azza wa Jall, innama amwalukum wa auladukum fitne. Dijeni se pasuria juaj edhe fëmijët e juaj janë fitne, a lakmon njeriu. Dije se inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum. Dije se ka mundsi pasuria juaj edhe gratë e juaja të jenë armiqt e juaj. Kur ju pengojnë prej dinit Allahut Azza wa Jall. E kështu me radhë. Gjithashtu tha Allahu Azza wa Jall, "Wa nabluukum bish-sharri wal-khairi fitna." Do t'ju sprovojmë ne juve, njeriu do sprovon dunja, me çka? Me sherr, edhe me khajr, i cili është fitne. Ka mundësi të jetë sherr, i cili është fitne. Ka mundësi të jetë khajr, i cili është fitne. Pasuria, ka mundësi të jetë sherr, fitne, dhe ka mundësi të jetë khajr, fitne, kur? A kur njeriu nuk ka, fukaralloku i madhë, skamje madhe, a i s'ka pasuri dhe logarit këtë shërë dhe kjo është fitne. A do të banë sabër ajo. Dhe i tjetëri cili ka pasuri dhe ka shumë elhamdulillah, a dhe kjo është fitne për te. A do të falenderon Allahun ajo. A do të shfrytëzon aty ku thot Allahu ajo. Edhe kjo është fitne, edhe ajo është fitne. A bilen disa raste këto të mira janë fitne ma shumë se sa ato që mungojnë prej të mirave. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, unë nuk kam për juve frikë fukarallëkun. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam s'ka pas frikë se ne do të vdesim për bukë. Tha, wallahi, mal fatra akhsha alaikum. Pasha Allahun, s'kam frikë për juve fukarallëkun. Se kam atë gajle. A do të kenë muslimat me hongër, a do të kenë muslimat me hongër. Këtë gajle nuk e kam. Walakin, akhsha an tubsat alejkum u dunia. Mirë po, kam frikë që juve do t'ju hapen dyrt e dunjas. Të mirat e dunjas. Këtë frikë ka pas pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për neve. Fetena fesuha. Dhe pastaj do të bani gara për dunja. A bëjnë sot muslimat gara për dunja? A për fatke. Fetena fesuha. Kama tena fesuha. Fatuhlikukum kama ahlakatkum. Do të bani gara ju si që kanë bo gara njërët ma herët, dhe do t'ju shkatron dunjaja juve si që i ka shkatru njërët ma herët. Dhe kjo është fitne, dhe shumë fitne tjera të cilat e rëthën njëriun. E kur të rëthën fitne, kur vin fitne të mira apo të këqia, qefe apo probleme, lloj-lloj fitne që të rëthën, a shumë me rëndësi ne me qenë stabil dinin Allah. Kemi të mira apo nuk kemi, stabil. Kemi problema apo nuk kemi, stabil. Kemi sprova apo nuk kemi, qëndrushëm në dinin Allahut Azza wa Jall. Dhe kjo është një prej gjërave më të rëndësishme që njeriu të jetë stabil në këtë din. Sa prej njerëzve kanë qenë musliman, sot nuk janë. Sa prej njerëzve i kanë rënë sejtë Allahut ma herët, sot nuk i binë. Sa prej njerëzve kanë qenë në rrugë dinit Allahut, sot janë në rrugë devijimit prej dinit Allahut. Sa prej njerëzve kanë qenë në hapave të rrugës xhenetit, sot janë kanë kthy shpinën dhe janë hapave
të rrugës gjehenemit. A ka garancë? A ka përdikan garancë? Deri në fund, si do t'je gjendje ati, nuk ka garancë për askan. Deri s'ka garancë, kërkohet që njeriu t'i merë se vepet, t'mundohet që ndronë stabil në dinin e Allahut Azza wa Jall. Andaj njeriu, ka thonë djetarët, njeriu në tri raste, në tri gjendje, duhet të të regon stabilitetin e ti, tjetë i qëndrushëm, në tri gjendje. Po të tri gjendje nuk janë 3 minuta, as nuk janë 3 orë, as nuk janë 3 ditë, tjesh i qëndrushëm dhe u kry, tri gjendje, gjendje e parë, tjetë stabil në dunja. Tjetë i përpikt, ndinin Allah të Azogel, sa tjetë gjallë, dhe rikur, tha Allah të Azogel, wa'bud rabbeke, hatta jehtie kelijetin, adhuroje Allahun, dhe rikur, dhe rikur të vjen vdekja ty, dhe rikur, dhe rin momentin e vdekjes, kjo gjindje parë. E dyta, tjetë stabil, në momentet e fundit, në momentet e vdekjes, kur njeriu e përjeton daljen e shpirtit, kur njeriu t'i vjen me lëkul mauti mi amar shpirtin, kur njeriu t'i thahet gjuha edhe fyti ti, a i teret pështyme e ti, s'ka mundësi ndoshta me thonë edhe fjallën la ilaha illallah. Në to momente tjetë i qëndrushëm, a do t'jemi ne qëndrushëm, a do t'jemi ne stabil në ato momente, apo nuk dje gjendja jonë në varet. Sa përgatitemi për atë moment, aq edhe do t'kemi mundësi t'jemi qëndrushëm. Sa jetojmë me la ilaha illallah gjatë jetës tonë, aq do t'jemi qëndrushëm edhe në momentet e vdekjes. Dhe jo rasisht, nëse kthehemi të parët tonë dhe e shojmë si ka qenë fundi i tyre, dhe si do tjetë fundi jonë. Si ta qenë fundi i tyre, jo rasisht, Omer ibn Khattabi, radiallahu anhu, i cili ishte në momentet e vdekjes, të cilin i rjedhë të gjaku prej plagës që e kishte marrë, dhe ishte në dhimbjet e mdhaje, dhe Abdullah ibn Omeri, djali i ti, e mbante më preher, kokën e babës vetë. Omer ibn Khattabi tha, o biri im, lëshoma kokën time në dhe, lëshoma ftyrën në dhe në pluhur, tha o baba im, sim tokë, sim preher njëjtësh, lëshoma tha ftyrën time në dhe, ndoshta më sheh Allahu në gjendje dhe lëshon në rahmet në imenit. Në momentet e fundit, me kujtu rahmetin Allah, i përgjakur, i plagosur, në ato momente, me kujtu mëshirën Allahut Azza wa Jall. Kështu vdiq Othmani radiallahu anhu, të cilit ja kishin rrethu shtëpin 40 ditë, s'kish mundësi as me dalë me falë namazin, as me dalë me falë gjuman, as me dalë prej shtëpije, 40 ditë i rrethuar, deri sa hynë mrenda, dhe e goditën me shpatë, duke lexu Kur'an, Othmani ibn Affani, ra për tokë, ndërsa gjaku i ti i ra, mbi fletat, mbi fjarën Allahut, mbi ajetin, ku Allahu Azza wa Jall thot, fese je këfike humullah, do të mjafton ty Allah. Ani se të kanë rëthu armisht, mos e kider, ty do të mjafton Allahu Azza wa Jall, kështu vdiq Othmani radiallahu anhu, kështu vdiq Aliu, kështu vdiqën sahabët, kështu vdiqën musliman të mirë, brez pas brezi. A dhe nëse e kujtëm gjindjen e tyre, njeri u habitet, po a thu si do tjetë fundi jonë. Nuk vjen fundi rasisht, a rasisht filoni ka vdek në sejtë, kjo nuk ndohë. Rasisht filoni vdik duke lektu Kur'an, nuk ndohë rasisht, po kur ndohë, a i cili jeton me ibadet, vdes me ibadet. A i cili jeton me Kur'an, vdes me Kur'an. A i cili jeton me dhikër, vdes me dhikër. A i cili jeton harame, vdes në harame. Ashtu si jeton, ashtu edhe vdes. Imam ibn Sanani, rahimullah, i cili në momentet e fundit dietar i madhë, ishte shtrin shtratin e vdekjes, dikush prej njerëzve, aty afër, filloj që ta diskuton, si t'ja përkujtojnë ati shahadetin, nga se njeriu,
nëse vdes me shahadet, fundi ti është gjeneti. Si t'ja përkujtojnë ati shahadetin, si është një hadith i cili flet për përkujtimin e shahadetin, këj djetari madhë duke qëndru, në momentet e fundit tha, transmeton filani, prej filanit, prej filanit, deri te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili ka thonë, men kane akhiru kelamihi, la ilaha illallah, kush e ka fjallën e ti të fundit, në këtë dunja, la ilaha illallah, Allahu ja mori shpirtin. A vdic, pa përfundu hadithin, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vazhdon dhe thotë, dëkhal el gjenne, kush e thotë këtë fjallë të fundit, vdes me këtë fjallë, do të hinë gjenne. Allah s'ja mundësej me thonë, dëkhal el gjenne, do të hinë gjenne, pse? Se fjallë e ti e fundit do t'ishtë cila, do të hinë gjenne. Jo, Allah ja mundësej në gjithë hadithit me vdekë, qka? Kush e ka fjallën e ti të fundit, në këtë dunja, la ilaha illa Allah, përfundoj jetë e ti. Kjo nuk ndodhë rastisht. A do të ndodhë me neve? Allahu e din. Si do t'jetë gjendja jo në momentet e fundit? Si o gjendja jo në tash? Si o gjendja jo në tash? Ashtu vjen edhe gjendja në momentet e fundit. A bile këto dit në karame dhe gju, një hoqë i cili të regon për një rast në tokat arabe. Thot, hoqë janë fjallë, i cili ma herët nuk ka qenë hoqë. Thot, isha gjami, isha në gjami, afër mimberit, afër hutbes. Dhe presim që të vjenë imamit me falë namazin e gjumas. Dhe duke prit, filon, kryet e zani, presim gjemati, mirë po hoxha mungon. Presim një kohë, hoxha nuk vjen. Bot pak ma gjatë, hoxha s'ka ardhë. Kush do të me falë gjumon? Angriten edhe thonë, a ka dikush që din me mbajt hutbe? A ka dikush që është i gatshëm, t'hyp në hutbe, të mban hutbe në gjumaz, nuk ngritet askush. Thot në thanë mua, që edhe mbaj hutbe? Thot, vallaj nuk di, si jam i gatshëm. Nuk jam i përgatitur të mbaj hutbe. Deri sa, thot, pritëm një kohë, u ngrit një plak. U gju një plak prej atje fundit gjamis, ta unë e kam me mbaj. Në përsa pa hypin hutbe, njërë t'i thanë leje se nuk jetë ti për me mbajt hutbe, në bashti, a gjithë për gjemat, bashti dole me mbaj. Unë e tha kam me mbaj. Unë ngrit edhe hypi me mbajt hutbe. A plaku i cilin mosh, të shtirë. Elhamdulillah, o salatu e selamu ala rasulillah, filloj hutbe. Qka do të thotë? Tha e ula kryt, a kry i cili e po hoqë ma vonë, tha ula kryt, më vike turpe dhe të asho, a qka ka me thonë plaku, a i cili s'di kur gjo, tha ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, islami është ngrit në 5 shtylla, islami është ndërtu në 5 shtylla, cilat janë ato, i di çdo musliman, shahadeti, namazi, zekati, agjerimi, haqi, e përfundej hadithin, tha edhe heshti, tha nuk e ngriti kokën të shohë, se kam betë, do shta zdi dhe që kam e thonë. Prita, prita, prita një kokë, mbet plaku, mo nuk fletë. Kur e ngrita, thot kokën e pashë, që kishara plaku në hutbe. A kishara për to, vrapun njerë të marin, që të ngriti duke me ndu, mos ka ndo një smundje, ndo një problem, u mundun me thirë. E ban që fjallet e fundit dhe momenti i fundit i ti kishte qenë hutbe. Subhanallah, me vdek në hutbe, në pleçni, tanë kush është kë njeri? Mësojnë dhe një hoqë, ka jetu në hutbe, ka vdek në hutbe. Tanë jetën ka bajt një gjerat, ka vdek një gjerat. U interesu në analizu në gjendin e ti e ban, kur njetë nuk ka bajt hutbe. Subhanallah, a ka mundësi dikush? Kur mos me e bon një gjo, një herë e bon, Allahu aty a me shpirtin. A ka mundësi, u interesun dhe e bon gjindjen e ti dhe e kuptun. Qaj hoqë nuk ka qenë, djetarë nuk ka qenë, mirë po ka qenë davetëgji, i cili ka dollë rrugëve, të lagjezve, të fshatitve, dhe i ka thirë njerët në kohën e zanit. E zanit thirë, dilni edhe fanë e namazin, i ka thirë njerët. A është këtë davetëgji?
A është David Gji. A ja mundëson Allahu me vdek si David Gji, si khatib, si imam? Allahu ja mundëson. Dhe Allahu Azza wa Jalla ja mundësoj me vdek më khutbe. A dhe kjo nuk ndodhë rastisht. Po qka ndodhë? Ashtu si njeri u jeton, ashtu edhe do të vdes. Nëse jeton me të mira, ashtu Allahu ja merë shpirtin. Nëse jeton me të këqija, gjithashtu Allahu ja merë shpirtin, përveç nëse pendohet. Andaj besimtari duhet jetë i qëndrushëm në dunja, duhet jetë i qëndrushëm në momentet e vdekjes, e nëse është i qëndrushëm këto dy gjendje, Allahu ja mundëson edhe gjendjen e tretë. Cila gjendje e tretë? Në momentin që njerë do të dalin para Allahut dhe do të vjenë rasti momenti që ta kalojnë urën e siratit. A do të kalim ne urën e siratit, për cilën tha Abu Said al-Khudri, dhe kjo ngritet të pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, tha urë e siratit ashtë me mprehtë se shpatra, me hollë se qimja. Disa djetarë ka thonë është e gjatë sa 70 vitë të udhëtim. A nuk ka mundësi ashtu shpejt me kalu, është shumë e gjatë. Dhe i ka disa vështirësi, i ka disa grepa që ato duhet kalohen. Në kaj grepi i namazit, a i cili është falë, a i ka mundësi me kaluate. E kalon, vjen një grep tjetër, është a i zekatit, a i cili e kalon, a i dhatë e kalon. Pas të vjen grepi qka, i agjerimit, a i cili ja ka agjeru Ramazanit, e dhatë e kalon. E kështu me rao, po a i cili i ka fështirë që ta kalon. Andaj, gjendja jon lidhet këtu me gjendjen momentin e vdekjes. Gjendja jon lidhet këtu me gjendjen në urën e siratit. E që nuk ka qare, s'ka dyshim, deshtëm apo nuk deshtëm, se cili do t'i vjen momenti që kambën e djatë me vëndu mbi urën e siratit, ure gjatë, e mpret dhe hollë, ndërte, është zjarri i gjehenemit. Është rrugë e fështirë, a do të kalëm atë, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Disa prej njerëzve do të kalëj si rufeja. Sa tu i hapë, tu i mbyllë sytë, do të kalon dikush. Disa prej njerëzve do të kalëj si era. Disa prej njerëzve do të kalëj si me qenë hypur, dikun me shpecimat madhe. Disa si me ecë në kamë. Disa duke ecë zhakë. Do të kalim kjurën e siratit, e disa do të ecin pak, do të binë gjëhenem. Pastaj do të ngritën, do të ecin pak, do të binë prapë. Deri kur dalin fund, prej nga mvarët, shpecia e kalimi durë e siratit, mvarët prej punëve tonë në këtë dënja. Bile disa djetarë kanë thonë, mvarët prej shpecis tënde, në kapjen e fjalëve të Allahut dhe fjalëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Çka nuk kupton kjo? Ashtu sa jeti i gatshëm, shpejt me i marr fjalët e Allahut, me i zbatu ato, ashtu shpejt do ta kalosh urën e siratit. Allahu urdhëron, fale namazin. Ti e merr më një herë apo shtinatë? Hajde se prit xhumon. Hajde se prit Ramazan. Se ke marr shpejt. Pikpytja atje si do të kalon. Allah të urdron një obligim, e merë me shpejtësi, me njëherë, edhe shpejt do të mundësot me kalu atje. Allah të ndalon diçka, filan gjunau, filan vepra, është haram, largohu prej saj, ti s'mund dhe që mu largu, ka me elan inshallah, dhe nuk elan, sa shtin ti, e zgjatë, ashtu do të zgjatë të rrugët. E merë shpejt, ti largohu me njëherë, Allah ka thonë haram, alkoli është haram po, u kry. Kamata është haram po, u kry. E kështu me rallë gjithë haramet, i merë me shpejtësi. Me shpejtësi mundesh me kalu atje më varë, prej gjendjes tonë dunja, ashtu edhe do tjetë gjendja jonë në heret. Andaj besimtari është shumë me rëndësi, tjetë i qëndrushëm, tjetë stabil, këtë dunja që të ketë mundësi tjetë stabil në ditën e gjykimit në urën e siratit. E si tjetë njeriu stabil, na dojmë e qenë stabil, po. Cili prej neve nuk donë, gjithë dojmë, si kemi mundësi t'jemi stabil, si t'jemi qëndrushëm, dinin Allah të zëvëgjel, një prej arsyeve, një prej shkaqeve, që ja mundëson njeriu tjetë i qëndrushëm, tjetë stabil, të arun imanin e vetë,
ambientin të cilin jetojmë, xhamia, shtëpia Allahut Azza wa Jall, shoqëria e mirë, xhamati i mirë, njerëzit e mirë, ja mundson njëri tjetrit me rujt dinin Allahut. Njeriu vet shkrihet, njeriu vet dobësohet, njeriu vet largohet, ndoshta nuk e vrin fare. Dhe nëse e shet një pas një kohë gjatë, e shet që është dobësu. Po t'jo more mirë jam, unë e qështu kam qenë ty duket, jo. Pse njeri unë ndryshonë. Ndërsa, por ta rujt imanin e vetë, duhet qëndron bashk. Duhet qëndron me muslimant e mirë. Duhet lidhet për gjamië. Ashtu si shta, pejgamberi sallallahu alaihi sallam, ua rajulun, kalbuhu muallakun bil mesajit. Do t'jetë në njëhije e ditët gjikimit, a i cili e ka zemrën e lidhur për gjamië. Edhe nëse jem punë, edhe nëse s'ki mundësi me dalë në gjdo namazë, edhe nëse je insan, me gjithatë, u largu prej gjamië, është reziku i madhë. Qoftë edhe një namazë, nëse emrin jashtë orarit punës, qoftë edhe një namazë. Me rëndësi, besimtarit lidhët me gjamië, të lidhët me muslimant e mirë, ashtu si shta pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe al-mar'u ala dini khalili, njeriu është në fenë e shoku ti. Faljendhur ahadukum men juhalin, se cili për juve le të shikon me kanë shoqërohet. Ndoshta në pun e ki një jo musliman, ndoshta në lagje e ki një jo musliman, ndoshta dikun tjetër, me kanë shoqërohet ti, s'paku në gjami. E ki shoqërin me njës të mirë, me musliman të mirë, ruje imanin tam, duke u shoqëru me njës të mirë. Gjithashtu, për me rujt imanin, për me rujt islamin, njeriu duhet t'i shton njohurit për dinin Allahut Azza wa Jall. Dhe mos mjafton, elhamdulillah musliman jena, namazin e falim, agjerojm Ramazan dhe u kry, mos mjafton me kaq. Sidomos këtë kohë që ka fitnë shumë, duhet t'i shton njohurit. Ta një Allahun Azza wa Jall, me argumente, këtë njohurit ma shumë. Ta një dinin Allahut Azza wa Jall, me argumente, këtë njohurit ma shumë. Që kur t'i vinë fitnër, kur t'i vjen do një dyshim prej tjerve, t'i në gjendje me qenë stabil dhe jo me një dyshim. Që vjen prej dikujt, ka mundësi e devion rrugën. Si do mos këtë kohë që ma nuk ka arsye për askanë. Që ligjeratat janë shumë, hoxalarat janë shumë, gjamiat janë shumë. Gjitha mundësi njeri u shtëpin e vetë, i ka gjitha mundësi. Prej shtëpi, ka mundësi me i përcjet gjithat mirat. Ta shfridzonë. Ketë një uri, nëse s'ka një uri, shumë letë, ka mundësi me devju dinin e ti. Gjithashtu për të arrujt imanin e vetë, për të qenë njeriu i qëndrushëm, ka thonë djetarët, lexoj, apo dëgjoj, apo interesohu për jetën e pejgamberve. Nëse ki sprova, ki fitne, këthau një jetën e pejgamberve, ata janë mësimi ma i madhë. Nëse ki fukaralëk, këthau një jetën e pejgamberve. Nëse ki smundje, këthau një jetën e Jubit a.s. Nëse ki mërzi, këthau një jetën e Jakubit a.s. Nëse ki sprova, këthau një jetën e Jusufit a.s. Nëse ki maltretime, këthau një jetën e Zekerijës a.s. Nëse ki ofendime, këthau një jetën e Muhammedi s.a.s. Nëse ka shpifje kundërteje, shikoj jetën e Muhammedi s.a.s. Nëse gjithë sulmojmë, shikoj jetën e Muhammedi s.a.s. Sallallahu alaihi wasallam, kështu më radh, shikoj jetën e tyre. Dhe kur e shaj njeriu, çfarë sprova kanë pas ata? Çfarë brenga, çfarë probleme, çfarë rrethana? Shikoj gjendjen e tyre dhe do ta shaj pastaj që sprovat tona janë shumë të lehta. As sprovat tona janë vetëm fjalë që dikush thot e pa filanin. Dhe ne llogarisim këtë sprovë. Ndërsa sprovat në realitet janë diçka tjetër. Këthau një jetën e pejgamberve, këthau një jetën e sahabeve, shikoj jetën e sahabeve, shikoj jetën atyre të cilët e kanë dhënë shpirtin Mekke, vetëm për la ilahe illallah, jenë dojnë në dy pjesë, shikoj Jasirin, shikoj Sumejen, shikoj Amarin, shikoj sahabet, shikoj e Abdullah ibn Mes'udin, i cili ka qenë shumë i dobët, sa që i pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sahabes duke qesh. Tha pse po qeshni? Tham po qeshim me Abdullah ibn Mes'udin, me kanë të Abdullah ibn Mes'udit, sa i dobë gjosh Abdullah ibn Mes'udi duke qëndrun pëmë, kanë të dobëta, kur frinë era, ja lëviz kanë të Abdullah ibn
Mesud'i. Aki dobel. Tha pejgamberi sallallahu aleyhi sallam. Wallahi, kam të Abdullah ibn Mesudit, të Allahu janë më të randa se kodra u hudit. E ka qenë i dobel me trup, po ka qenë i rand me iman. Ne ndoshta kemi mundësi të jemi të rand me trup, po në varet sa pëshojmë me iman. Abdullah ibn Mesudit, ky njeri dobel dhe i thjesht, kur e momenti që zbriti suraja Ar-Rahman, Allama al-Quran, khalaqa al-insan, allama ul-bayan. Kjo sure e mrekullueshme që i habiti njerëz, i habiti edhe jo musliman. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush do të del në Mekë, kush do të del Kabe ta lexon para jo muslimanëve. Duke qenë në atë rrezik të madh, tha Abdullah ibn Mesudi, unë ja Rasulullah. Tha rriti ti më i dobët ka burra më të mëdhej. Tha unë ja Rasulullah. Tha rriti, tha unë ja Rasulullah. Ngritu edhe dil. Doli Abdullah ibn Mesudi dhe e lexoi këtë sure Ar-Rahman, Allama al-Quran, deri në fund surës. Dhe kur u kthy te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, u kthy i përgjakun trupin e tij. Ai lexo ato hudh me gur, ai lexo ato hudh me gur. Kur u kthy krejt gjak. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, o Abdullah, e kam ditë çka kam të gjej. Edhe të thash mos dil, a thash mos dil. Tha ja Rasulullah, wallahi, aq dobët mu kanë duk sot mushrik të Mekkes, sa që nëse ka nevoj nesër me dalë prap, me lezu sunën Rahman, prap kam me dalë. A kjo ka qenë imani i tyre, edhe këto ka qenë sprovat e tyre. Nëse e ki një sprov dvogël, që sprovat tona janë shumë dvogla, këthahun jetën e tyre. Dhe shikoj e gjendjen e tyre, lexoj e gjendjen e tyre dhe sheh stabilitetin e tyre. Dhe fundit, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe tek ka përmend dietarët, nëse njeriu rrethot me fitne, le ta kujton xhenetin dhe le ta kujton xhehenemin. Ka sprova po, ka fitne, ka të mira që ti lakmon dhe s'mundesh me i lon, kujtoj të mirat e xhenetit. Dhe peshoj ato, a ma shumë jenë të të mirat e dunjas, a të mirat e gjenetit. A mi hum të mirat e dunjas, a mi hum mirat e gjenetit. Njënëm kime hum nëse lakman harame. A te akte, kujtoj e gjenetit, kime ilon të mirat e dunjas, të cilat janë harame. Dhe kujtoj e gjehenemi, do me e bon një diçka po, kujtoj e dënimin Allah. Kujtoj këta dyja, ta mundësën që t'jesh i qëndrushëm. Kështu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur e pa Sumejen në ato sprovat mdhaja, kur e pa Jasirin në ato sprovat mdhaja, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sabran ale Jasir, sabër, bani sabër, familje Jasirit, fa inna me uidekumul gjenne, nga se fundi juaj, premtimi juaj është gjeneti Allah. Kisë prova po, kujtoj e gjenetin Allah të zëvëgjel, Allah të mundëson t'jesh i qëndrushëm këtë dënja. Lusim Allah në zëvëgjel, Allah të në band qëndrushëm këtë dënja. Allah të në band qëndrushëm momentet e vdekjes. Allah të në mundëson të kalëm ure në siratin. Allah gjithve të në bashkon gjenetin e ti, Allah ju shpërblet edhe njëherë me të mirat e dënjas dhe të ahiretin. Velhamdulillahi Rabbil Alamin, ve subhanak Allahumma ve bihamdik, eşhedu en la ilahe illa ent, estağfiruka ve etubu ileyk. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun.